Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se u gjeni të gjithëve. Sa herë që sjellim këngë popullore, jam e sigurt që të gjithë shqiptarët janë gati të ngrihen të kërcejnë dhe kjo gjë ndodh në fakt sa herë që dëgjojmë të lëshohet një muzikë e tillë. Është një muzikë e cila sigurisht na përfaqëson, ka lidhje me identitetin tonë, me atë që ne jemi si shqiptarë, kështu që shumë normale që sapo të dëgjojmë muzikë popullore, të çojmë dhe t'ja marrim vallës dhe në fakt ne sot do ta nisim me një kolazh këngësh popullore. Në fakt bëhet fjala për videoklipin më të fundit ose kolazhin më të fundit që Silva Gumbardi së bashku me këngëtarin Leandro Harruna, i cili do na vi për herë të parë sot në studio, kanë sjell në datën 27 shtator. Është një kolazh me dy këngë të vjetra shqiptare të traditës dhe kombinuar me një këngë të re të tyre. Sigurisht që kurioziteti është i madh për të dëgjuar këngën e re, ndërkohë që kolazhi është vërtet shumë i pasur dhe i shoqëruar me një videoklip shumë të këndshëm. Pak nga pak do t'i zbulojmë të gjitha në studio, por ne deshëm që të fillonim me një herë, në fakt me muzikë, me atmosferë fantastike dhe njëkohësisht duke zbuluar këngën e tretë të këtij kolazhi muzikor popullor. Këngën e tretë e cila është totalisht një këngë e re dhe një krijim i ri. Kështu që me shumë kuriozitet dhe me shumë duart rokitje le ta nisim me muzikë dhe le të dëgjojmë Silva Gumbardhin dhe Leandro Harruna, i ndjekim! Faleminderit. Bukur edhe urime për këngën. Kjo ishte kënga e re, në fakt ishte kurioze. Po, ishte produkt. Çfarë keni sjell si të re, ndërkohë që edhe dy këngët e para që e bëjnë këtë kolazh muzikor, të cilin ju e keni titulluar Xixëllonjat. Pse Xixëllonjat? Xixëllonjat sepse çdo vajzë është një xixëllonjë. Domethënë, edhe kur nata është errësirë, edhe kur është errësirë, edhe kur yjet nuk ndriçojnë, xixëllonja gjithmonë ndriçon dhe të gjitha vajzat ndriçojnë. Duhet të rritet fort për vajzat e tua. Mirë. Pra pas ka vendosur Silva titullin e kolazhit, ë? Po si erdhi bashkëpunimi juaj ndërkohë si u bë ju bashk? Realisht kemi qenë ndasëm para pak kohësh me Silvën. Domethënë aty jeni takuar për herë të parë ose keni bashkëpunuar për herë të parë? Po, ishim ndasëm dhe ku në qytet? Ishte një kënaqësi në Fier. Në Fier, okay. Ishte një kënaqësi. Shpreva atë kënaqësinë, mirësinë për një bashkëpunim. Ram dakord. Pra ke qenë ti që i apo dhe idenë dhe i bëre kërkesën, ne propozove Silvës. Sinqerisht unë kisha shumë dëshirë që të bashkëpunoja me Leandron sepse më pëlqen shumë si talent, aq më tepër kur e njoha dhe nga afër. Është një djalë me shumë vlera si njeri në radhë parë, sepse eksperjenca këtë më ka bërë, jo vetëm të zgjedh në bashkëpunim një super talent, por edhe një njeri mbi të gjitha. Sigurisht. Faleminderit shumë. Dhe kështu që
Ka shkuar çdo gjë okay, neve kemi kënduar për 3 muaj koncerteve, ashtu si në studio, ashtu dhe në koncerte, çdo gjë ka shkuar shumë mbar. Pra, do të thon se kolazhi ka ardhur vetëm në shtator. Tani ka dalë në YouTube, po u bë ne duke na dalë. Pra, koncerte ju keni kënduar. Ky këngët e para të kolazhit apo me gjithë këngën e re, komplet kolazhin dhe meqense u bë shumë virale, sidomos një pjesë që këndojmë të dy, pjesa e dytë e kolazhit, pra kolazhi ndahet në 3 pjesë. Pjesa e dytë u bë shumë virale dhe kështu që morëm forcat edhe e punuam edhe doli. Tani ka dalë në YouTube. Edhe ne jemi shumë kurioz në fakt për ta plotësuar këtë, shohim dy pjesët e para, le të them. I paraprin këngës së tretë që ne dëgjuam pak më herët. Dy këngët e para janë këngë të vjetra, pra janë këngë të njohura të traditës. Të marra nga un jam shumë fan e madhe e filmave të vjetër shqiptar, edhe shumë fan e madhe e këngëve burimore tona. Asnjëherë nuk duhet t'i harojmë ato. Dhe aq më mirë, janë shumë të bukura, janë dhe aq më mirë kur bashkangjiten dy këngë burimore. Dy këngë burimore me një këngë të re, mendoj që kështu duhet vazhdoj. Do me thënë, asë njerës duhet alëm traditën, dhe duhet i bashkangjisim edhe diçka të re që vjen nga viti 2024. Ta ndjekim atë rë, pa tjetër me kënaqësi. Dy këngët e para të këtij kolazhi e shohim dhe kemi studio. Të lanë të të ndërë
tuaja me atë çiftin shumë romantik. Është vajza që martohet, gjithë emocionet që na kanë falur njerëzit këto kohë. E pash se edhe ju, sepse ju shkrit me veten tuaj paralel atje dhe ishin kështu. U munduam ti. Po katër zëra, katër zëra që do të. Vetë akoma sikur jemi atje. Po jo, më pëlqeu shumë energjia në fakt. Duket që kombinoni mirë edhe si zëra dhe si energji e mirë. Ju uroj suksese shumë. Shumë faleminderit. Ka ecur mirë kjo verë për juve, apo jo? Si ka qenë Leandro? Shumë mirë. Ti je i kënaqur nga ky bashkëpunim, pra që gjitha ideja jote, dëshira jote ëndra për të pasur një bashkëpunim me Silvën u bë realitet dhe u duar të kritikoj shumë. Jam shumë i kënaqur dhe shumë i lumtur. Aha. Dhe Silva është një perlë e muzikës popullore shqiptare. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe. Silvën e duam shumë, publiku e do shumë, kështu që po edhe ti kam përshtatur, por... fiton shumë zemrat e publikut, se ndjeva që edhe Leandro është super talent edhe mbi të gjitha bën shumë show, pra ne jemi natyrë të njëjta. Sa kohë që këndon ti? Kam 15 vjet. 15 vjet? Në treg, në dasma shqiptare. Po ndërkohë me videoklipe ke punuar, kur ke nisur? Në 2009. Ka qenë videoklipi i parë që ke bërë? Po, i pari që kam dalë. Po besoj shunimi me Silvën të ka dhënë një dorë të fortë apo jo? Shumë të fortë. Edhe për t'u afirmuar edhe më shumë. Edhe është fillimi, po akoma kemi surprizë. Është edhe i ri, është edhe i ri, Leandro e ka jetën përpara dhe është djalë artist, krijon shumë show. Më pëlqen jo vetëm këndon, por bën show. Po prandaj thash, edhe ka jetën përpara, edhe kështu që ka një super talent. Ka super dëshirë për bashkëpunim. Sinqerisht, unë e falenderoj me zemër sepse ka qenë, nuk është e thjeshtë të bashkëpunosh me mua, sinqerisht, sepse që nga veshjet, nga gjitha dua që të jetë sa më perfekt bashkëpunëtori në skenë, kushdo që të jetë, edhe kështu që është përgjigjur gjithmonë ka qenë okay. Po sepse e kupton edhe Leandro besë rëndësin që ka, kur hyllet e misa rrugë, muzikës, videoklipeve, kur ketë bësh me publikun, do ndërtuar edhe një imazh përveç se zërit, pa tjetër, që atë e ke e dhurat. Pjesa tjetër pasaj do kuruar me shumë kujdes. Qëfar bën ju, për shumë, se Silvën e kemi pyetur, se kemi pasur shpesher të ftuar, ti për vete, përsa e për këtë imazhit, si e ke kuruar atë, si po e ndërton pak nga pak? Atë realisht në hapat e para, çdo njeri si çdo i vogël, me shumë siklet. Me shumë thjeshtësi, sepse më falë Leandro, Leandro është si shumë të rinj shqiptar që nuk ja ka falë kush diçka, nuk ja ka shtruar rrugën dikush. Me forcat e veta e kryon, pak nga pak, si pas mundësive, dhe është bërë këtë djalë sot artist. Ju dua. Cilë është këngëtari ti preferuar përveç Silvës, Leandro, përsa i përket muzikës tradicionale dhe muzikës së zonës? Unë jam mallakastriot, realisht. Mallakastriot. Mallakastriot, por kam qenë i vogël, jam rritur me këngët e Bilbilit, Gjirokastrës, Petrit. Petrit Lulon. Realisht. Po ti Silva, me qëra fjala? Po, unë... Unë jam pak më, do me thënë, më e përgjithshme, jo vetëm zonën, më pëlqeni, unë jam rritur me këngët e Vaçë Zelës, jam rritur me këngët e Kleopatra Dokles, jam rritur, do me thënë, jam pak më e zgjeruar, jo vetëm në këngët e zonës, apo këngëtarët e zonës, por edhe këngëtarë që i përkasin të gjitha zonave. Dhe sinqerisht, këtë mundohem, sepse të mos i lëmë më njanë, të mos i ndaj njerëzit, t'i bashkoj në këngën time dhe... Bukur. E mbanë mund vetën tënde, ku ka qenë dalja jote e parë në skenë? Dalja ime e parë... Si ka qenë? Dalja ime e parë në një skenë të vërtet, ka qenë me këngën me Lula Moj Bardhule. A, e ke fjallën në duket e maratona? Po. Apo më njërë? Ajo ka qënë dalja e parë. Ajo ka qënë e parë. Aty mua më dëgjuan edhe... Kemi qënë bashka? Po, më dëgjuan edhe më morën festivalin e dhjetorit. Ajo ishte si një ogur, kështu që Leandro, ta di që rutinën e ke. Ma ke valino, me Lule Moj Bardhule, ma ke valino, me Lule Moj Bardhule. Me këta tënë ka për nami. Me toje pihua, balino falma mua, Lule toje pjallë lëberit, balino mua të mjerit. Kjo tënë ka i të
suksesi pa parë. Erdi festivali dhjetorit me Kozma Dushin, erdi prap festivali dhjetorit, prap albumi Plaku Plaka dhe shumë e shumë gjërat të tjera. Bërën të këngën për nënën, për maman të ndë e mbanën, që e kishe edhe në videoklip. Po, po, dhe kanë ardhur disa në nebi, me parën edhe, kanë qënë një sër këngës që më kanë formuar. Edhe sot, ja, kur këthejnë kokën pasta, shumë gjëra ke për të rëfyër dhe për të kujtuar. Po. Sa këngë t'jam bërë në repertorin tëndë? Nuk numëronë, është e pa mundur të numëronë, sepse janë shumë, janë shumë. Edhe sot e kësa e dite më shkruaj, po Silva, nuk po e gjej do të atët, se me mohë me zërdelisht, kërë e tavani me lule, është një tavani me lule që ule kam gënduar në albumin tim të parë, edhe i kërkojnë këngë të mija të vjetra, ato që, o zotë, në njerë me ndohem edhe unë, e kam kënduar këtë këngën, edhe kështu që janë, pranda janë pa fund, janë shumë. Sinqerisht, unë këtë kam bërë gjithë jetën time, jam munduar dërë tani, që të investoj, të usiel njerëzve këngë, pavarësi se nuk është se është fitimi është në dietë, në performancat live, në këto, ndërsa kur bërë një projekt, investon shumë. Dhe unë këtë kam bërë me muzikën. Çdo gjë që kam fituar nga njerëzit, e kam investuar për të sjellë tek ata sa më shumë gëzim, kënaqësi dhe ata të këndojnë këngët e mia. Prandaj artisti nuk pasurohet kur. E vërtet, nuk pasurohet, kurse gjithë kohës jam në investim. Cila është, me siguri ke plot të tilla, edhe do të thuash është vështirë, ndoshta ajo përgjigjja që dëgjojmë shpesh janë si gishtat e dorës. Kënga ime preferuar në repertorin tim. Do të thëmë mes të gjithave, mes më të preferuara me Lule Moj Bardhule. Absolutisht, këndohet nga jugu në veri, është një këngë që kudo ku të shkosh edhe në tropoj të shkosh këndohet. Nga njerëzit është një këngë që mua më ka sjellë shumë fat. Sinqerisht e kam kënduar me një pasion të jashtëzakonshëm, më lidh edhe me një periudhë të vështirë të jetës time, me largimin nga jeta të babait tim, dhe kështu që është ajo është këngë, është dhimbje, është këngë dashurie, është këngë gëzimi, i ka të gjitha bashkë ajo këngë, edhe për periudhën në të cilën ka dalë. Prandaj më lidhin shumë gjëra me atë këngë. Ti aty ke qenë me Kaçurela, më duket. Kam qenë me Kaçurela. Njare, kërceje në skenë, mbaj tani. Mirë, Kleandro, po ti ndërkohë cilën ke këngën tënde më të mirë të repertorit, më të fortë le të themi për momentin? Emocioni im i parë ka qenë kënga e parë Çapkëne, është tamam si punë fjalës shprehjes dashurie e parë. Si ka refrenin kjo Çapkëne se? Dua një Çapkëne moj, jam i përvëluar, qti dhe i zemrësin e moj, kjo është dashuruar. Tani goca, kjo është një ftesë e hapur turi unë i Kleandros, goca, se kemi beqar. E kemi beqar, djali, do të martojmë Kleandron. E pas kemi lajza, ku jeni që malini Kleandro beqar? Ja, me sigur që së është vazhdoj për gjatë kështu, a që më të me këtë deklarat më ligë që bërë i tani. Inshallah, zërë sa më shpejtë. Është i hapë, nuk i dihet, por që është i hapë që me Çapkënen. Ka kërë enigëm akoma Çapkënen, por se kush... Se kush është... Duhet zbuluar. Mirë, unë të rëjë sukses edhe një dhëmë private. Palem dhejtë shumë. Por ndërkom për gjitha në karierë, sepse sho që je në fillimet e tua tashmë, në këtë zgjerim, le të themi, që ka marrë edhe popularitet yt, me Silvën në krah, është një suport i jashtëzakonshëm yt. Patjetër. Edhe pa bashkëpunimin me mua, Rudi, sinqerisht, janë dysa këngë të Kleandros, që ja këndoj jo vetëm unë, por edhe shumë këngëtarë të tjerë, kështu që Kleandro është një djalë me shumë vlera vokale, por ka edhe intuitën që është shumë edhe krijues, kështu, se shumë pjesë të kënga i ka bërë Kleandro, kështu që është një bashkëpunim totalisht, absolutisht nuk e kam bërë këtë gjë vetëm. Nuk e diskutoj, po e kam fjalën prapë emrin për suportimin në këtë moment. Por unë e ndjej që kemi suportuar njëri tjetër, sinqerisht. Kleandro, për pjesën e ti, unë për pjesën time, për pjesën artistike, për pjesën e skenës dhe të një shkallë më lartë, mendoj. Këngën e tretë, Dizlonja, të kolazhit, cilët janë autorët? Po, Remo Tora ka bërë tekstin, strofat e këngës, si melodi, edhe pjesa e refrenit në strofë është krijimi im.
është krimi yt. Gjithmonë Silva do ta preki, do vendosi pak atë shijen e vetë. Po kisha, kisha si materiale dhe po gjeja, po kërkoja njeriu në dur dhe kur erdhi ajo telefonata e Kleandros, pavarësisht se Kleandro më nisi disa demo këtu, unë e kisha ndar mendjen që këtë te xixëllonja. Te xixëllonja do e bëja me Kleandron. Ti vi dhe Kleandros në jetë një xixëllonjë. Po thuaj, cili është plani tjetër juaj së bashku? Çfarë ka? Do lëm surprizë për popullin. Po. Për popullin. Mirë, kur t'jeni gati, presim edhe neve të na rrëfeni. Tani kam disa pyetje që unë do doja të më përgjigjeshit me këngë, sepse e shoh që jeni të gatshëm. Silva Popo dhe Kleandri është një surprizë në këtë pikë. Kështu që unë një pyetje ju përgjigje me këngë. Atëherë, kënga që dëshiron të dëgjosh sapo zgjohesh në mëngjes. E nisi me Kleandron. Mirë mëngjes, moj nëna ime. Mirë mëngjes, moj nëna ime. Si e sot, si u gdive, thuan që të ka munduar, që gjithë natën por i zgjuar. Gjithë natë, i përshëndesim. Ju përshëndesim edhe Silva, zonjë të publikut. Cila është kënga që këndon në dush për të relaksuar? Në dush? Se lali gjan gjan, lali gjan gjan, lali gjan gjan të ka. Hey lali gjan gjan, lali gjan gjan, lali gjan gjan. Vazhdoj me pyetjen tjetër. Atëherë për Kleandrën, cila është kënga që dëgjon kur ke kaluar një ditë të keqe dhe kërkon të ngrihesh lart moralin? Po që ku do vete, lule, moj lule. Po që ku do vete, lule, moj lule. Silva, cila është kënga që zgjedh për një darkë romantike me Dafin? A, të keqen. Mendoj, të mendoj, pa ty nuk jetoj. Didi, di e se të tua. Mendoj, të mendoj, pa ty nuk jetoj. Bukur, e bukur për Dafin, një dedikim dashurie për Dafin kër. Mirë, Kleandro, cila është kënga që të gjonë gjatë një udhimi me makinë? Të dua zëmër të dua, se pije i laq për mua, u bubu se më që më dhe, të dua për kokën të ndhe. Bravo. Vazhdoj me Silvën. Silvën, cila është kënga që të sjell kujtime nga fëmijëria jote? Nga fëmijëria ime? Një këngë që kam kënduar vetë, do linora, zënën nga dora, me borën si të bora, janë të dyja, por si manare, dhe shkojnë në trotuare, di ku plejtë të tore, të bëjnë në punë dore, më tutje një akullore, kajse. Po, unë se kësha të gjuar, po. Po, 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 kam gënduar herët. E bukur, e kam filluar me festivale herët. E bukur. Mirë, kalojmë tek Leandro tani, mos shërbitje, merresh me veten, shko në palestër? Nesër do filloj. Nesër do filloj. Nesër e fillon gjithmonë. Ka premtuar ata po premtoj tani. Kur të fillosh, kur të shkosh në palestër, çfarë këngë do të dëgjosh në sport? Do këndoj këngën e Vandamit. E si bën ajo? O zoti më. E riprodhon dot tani, e bën dot. Si jam bajmë të lësër të upë. Më mja të opa, gam gam style. Që të këtoj? Improvizo, improvizo. Po, ha. Hajde, ngele në klasë, Leandro. Pra, së vetë në përgjës? Më punë edhe i këmë. Jo, po e zjo dhe këmë që tani, gjusë maj punës është bërë. Dhe ke palisë rëngatë për gatë. Dhe të zhjetë është këmë njërë, pasaj të shkosh të palisë, të shkita bërë. Jam i fort, jam i fort, jam i fort si Vandami. Ta gëzoj, ta gëzoj, televizion të lani. E bukur, më më shkjejo kjo, bravo, bravo, do këtë të refren. O, uroj të apë në shpalesu sa më shpejt, për e këtë këngë, do bësh musku i të fort. Cila është kënga, Silva, që të gjonë për të vestuar një arritje të madhe në jetën tënde, pra kur do t'i gëzosh një fitore, një suksesi, një çmimi, një këngë të rendo, është ta klikimeve, pa fundë. Ti është një këngë që dëshiron të dëgjosh?
Urdo. Ai, po, ti e po, më jepë një ndim, se madamin të adhashu ndim, ma të gamë gam style të dhashu. Më jepë një ide. Më ndimo. Të festoj në një fitore. Fitore. Qa kemi me fitore, ma? Kuqe zi, ohe. Kuqe zi, ohe, ohe. Kuqe. Qa ma dani dhia, dhia. E. E kemi qarë Gjamatani Shqipëria, o sa e madhe është Shqipëria. Të narojë Shqipëria. Se gjithë Shqipët janë pjesë e suksesit tim. Pra ndaj i përshëndes, ku do ku janë. Kjo ishte gati për mbyllje, po të da bëjmë edhe një round tjetër. Klandro, edhe një round tjetër. E disi janë burë, më ke burë në djerë. Nëse të zgjojë në mes të natës edhe të thonë, këndo, cila është nga e parë që të vjenë në mund? Erdi ora, erdi dita, do bëjmë dasën me tradita. Qo, qo, dhe kërceni, të rudina ne do vemi. Po t'i qënë ke i paparë. Leandro, fantastik, fantastik. Jo, nga shoumeni litur, Leandro. Leandro, shoumene dhe jam e sigur që suksesit. E kupon që fjallet e mija nuk ishin falso. Nuk ishin falso në fillim. Ja, po bindem, sepse djallë shumë pozitiv, me zë shumë të mirë, si kurisht edhe shumë krius, shumë kreativ. Bravo, bravo. Dhe fundit, një këngë, Leandro. Jo, ti e këndove një këngë për fëmërin tënë, dhe po Dalvi tënë, qëfar këngë i këndon ti? Kënga që preferon a i më shumë nga ty? Dalvi preferon, Dalvi kryon vetë këngët e tia njerë. Vërdet? Po. Ka filluar? Po. Edhe unë i këndoj një këngë për dushin. Kush do bëhet ciri, ciri, Dalvi ima më i miri, më i miri nga të gjith, e ka mama yle drit. Dhe ja këndon, kur duhet të bëjt dush, para se da qësh të bëjt banjo. Ai, dërko që më këndoj, bëhet gati vet, ani, e bë dushin vet, gjitha vet, dhe kështu që, sa mbaroj unë këngën, Dalvi është gati, ka hequr dhe robat dhe shfutur të dushi. Ti e motivon një pra mënyre. Që fosh një kështu ga e qënë, dhe ai, që kur ishte i vogël fare, 2-3 muajsh, tha i këndoja këtë këngën, unë direkt i kishte syte, ose të peshqiri, ose të detajet e dushit, që janë, po, po, shikon të direkt, peshqirin, këshu, i kishte i stikte, sa filon të kënga. Sa bukur, këshu që kjo mbetet kënga juaj, le temi, kura i bëjt gati për të... Mbetet hitë i dushit, e që se kemi pik të dobë dushin, edhe duan për ditë dush. Dhe ishte bukur kënga, ishte këngëme, ishte një refrin në zemë. Êshtë këngë zëmre, është këngë nëne, dhe që shë nënat nuk gabojnë asë njerë. Madje dhe ato që s'janë muzikante, që s'kanë lidi me muzikën, se mund bëhen artiste të vërteta në të raste. Janë tinguit më të bukur tinguit e nënës. Absolutisht. Sa do dojë ta kishe familjen tënde? Sa fmi do dojë të bëje? Një skuadrë futbolë. Një skuadrë. Quna goza bashkë, në knaqit me improvizime tuaja, një mrekulie dhe unë juroj artiste të vërtet në fakt, duke që e keni në gjakë në muzikën populore, edhe unë juroj që të keni suksese pa fund. Falemderit. Sa më shukrime të re dhe unë ju presë me këngën tuaj tjetër, tani të ratës. Besoj që kolazhi, dizilonja ta shpo shedhur në Youtube, njerëzit janë duke klikuar, duke dëgjuar, duke e shijuar në festat të tyre gëzimet familjarë, në pa mundësi për t'ju pasur vetë aty drejt për drejt. Po kush ju ka aty, besoj është me fatë, apo jo? Edhe ne ndihemi me fatë se kemi publikun më të mirë në botë. Absolutisht. Ju falenderoj shumë që ishtë këtu, ishte këna e si që ju pata në studio. Falenderoj shumë. Do të najmë me dy artistë të tanë që solëm një super atmosferë sot në studio. Kemi publicitet, kemi pas pak. Jemi këthyrë në studio në këtë pjesë të dy do të flasi për një temë të shëndetit dhe në fakt për një praktik nuk e di se sa e kemi ne tonën shqiptarët në kulturën tonë për të kujdesur për veten në mënyrë që të parandalojmë, ose kur jemi, kur diagnostikojmë, ose kur mjeku na thot që vuajmë nga një smundje caktuar, sigur që atër fillojmë dhe vrapojmë. Por ideja është që më mirë të parandalojt se sa të kurojt dhe këtë, kjo është një shprehje që tashmë e njohim të gjithë, po sa e vëmë në praktik diçka të tillë, sa jemi ne të kujdeshëm për të bërë kontrollet e vazhdueshme më herët në mënyrë që edhe nëse një smundje shfaqet, le të themi që ta kapim në hapat e saj të parë në mënyrë që edhe betejë me të le të themi të jetë shumë e lehtë për të fituar. Do të flasim fakt për smundjet kardiovaskulare sepse janë ato që shkaktojnë problemet më të mëdha të papritura dhe un kam një panel sot të ftuarish para që do të prezantoj këtu gazetarë
karriera sportive që sot në fakt jemi për një temë komplet tjetër me Enkeleidën, Enkeleida Zeko, mi keshë programit ton, ndryshe nga sporti, po edhe sporti ka një lloj lidhje me shëndetin e zemrës së tij. Sidomos me këtë lloj problematike ka pasur shumë raste shqetësuese, të cilat në sport po trajtohen gjithnjë dhe më shumë për të dhënë mesazhe sensibilizuese dhe për të dhënë mënyra se si mund të parandalohen. Bukur. I ftuar gjithashtu është mjeku kardiolog doktor Andri Çabeli, mirë se erdhët, faleminderit që jeni këtu. Zonja Albana Gjinaj, nuk jeni një person publik, por ama do të cilë dhe një eksperiencën tua. Jeni njëri shumë i kujdesshëm dhe që kryeni kontrole periodike. Është e vërtet. Është e vërtet. Tregoj kujdes për shëndetin. Mirë se erdhët, është kënaqësi që kam në studio. Dhe mua më erdhi mirë kur e dëgjova historinë tuaj, tash do ta kemi patjetër në studio, asnjë një model të mirë se kemi nevojë. Në përgjithësi ne neglizhojmë për të marrë me veten, për të kujdesur për veten tonë. Kujtohemi gjithmonë në fund, atëherë kur ndoshta mund të jetë edhe shumë vonë. Sa raste janë përkeqësuar pikërisht për këtë arsye që neglizhenca ose mungesa e kësaj kulturës së kujdesit ndaj vetes ka munguar dhe ndoshta ka bërë që situata të jetë më e rëndë. Le të sillim fillimisht një sertin i cili na bën edhe një përmbledhje të kësaj problematike, kombinuar edhe me disa intervista të vogla të qytetarëve të ndryshëm, të cilët flasin për çekapet e vazhdueshme, nëse i bëjnë apo nuk i bëjnë, dhe në përgjithësi për sëmundjet kardiovaskular dhe sa i rëndësishëm është çekapi më herët ose sistematik, le të themi, përpara se diçka e rëndë të ndodhë. Ndjekim materialin dhe kthehemi në studio. Ndonë se njeriu investon shumë në karrierë dhe marrëdhënie, shpesh neglizhon shëndetin. Çekapi është një shërbim i rëndësishëm që zbulon sëmundjet në fazat e hershme, duke përfshirë kancerin, sëmundjet e zemrës dhe diabetin. Kontrolli i rregullt mund të parandalojë deri në 30% të sëmundjeve kronike. Për ata nën 40 vjeç, çekapi ndihmon në parandalimin e sëmundjeve të zakonshme, ndërsa për ata mbi 40 fokusohet në diagnostifikimin e hershëm të sëmundjeve kronike dhe kancerit. Për sa kujdesen shqiptarët për shëndetin e tyre? E kanë bërë dhe e bëjnë në mënyrën më të shkëlqyer. A jam aq i kënaqur sa s'ka ku të shkojmë me check-upin, vetëm që kanë prishur me këtë që thon deri 70 vjeç. Po sa shpesh e bëni? Një herë vit. Ju kanë ndihmuar që të parandaloni ndoshta një sëmundje që nuk e keni ditur? Po, me punë tensionet. Po. Po një herë në vit është ajo me ligj. Sinqerisht, unë jam qi korrekt vet, kam jetuar jashtë. Për shembull, dalin në dyrnat e larta, do shkosh ke mjeku familjes, do marrësh kurën edhe ja kjo është një gjë pozitive. E bëm procedurën e check-upit? Po. Sa shpesh? Një herë në vit. Të kanë ndihmuar të parandalosh ndoshta një problematik që nuk e dinit se e kishit? Po. Ti lëmbë kolesterolin e lartë, jam mjekuar. Jam mirë tani. Jo. Pse jo? Pse kam marrë? Asnjëherë më parë? Mendoni se duhet ta bëni, ta dini për shëndetin tuaj. Po mirë është, nuk është keq jo. Po se kam marrë. Po. Sa shpesh? Një herë në vit. Ju ka ndihmuar ndoshta që të parandaloni një problematikë që ndoshta nuk e keni ditur, si për shembull? Mu më ka dalë për shembull analizat gjitha origjinale dhe fiks, domethënë. Jo, nuk e bëjmë shpesh, por një herë në 6 muaj duhet ta bëjmë, megjithatë edhe se kemi respektuar. Vitin e kaluar më ka ndihmuar. Por kë bëhet fjalë? Po bëhet fjalë për një gur në veshka. Për një gurë në veshka. Ajo më nxori. Ky ishte materiali. Pra, disa bëjnë kontrollin sistematik, disa të tjerë asnjëherë, po në fakt është e rëndësishme. Kur themi check-up, doktor, për ta kuptuar njëherë, çfarë përmban? Çfarë kontrollesh janë këto që duhet bëjmë? Atëre, kur fjala check-up nuk kupton një kontroll i cili kryhet edhe në mungesë të simptomave të pacientit. Pra një kontroll që përfshin një numër ekzaminimesh dhe patjetër që ka paketa të ndryshme check-upi dhe është shumë e rëndësishme në këtë pikë që të sqarohet dhe unë mendoj që për individ të ndryshëm këto paketa duhet përmbajnë ekzaminime të ndryshme varësisht faktorëve të riskut që ky individ ka, varësisht moshës së pacientit, varësisht historisë familjare që ky individ ka, në mënyrë tillë që të zgjidhen ato ekzaminime të cilat janë më të rëndësishme që të testohen ke ky individ. Cilat janë në përgjithësi ato më kryesore që ta kuptojmë? Tashni, më kryesore patjetër që janë të përjashtuarit e sëmundjeve që shpesh mund të jenë asimptomatike në fazat e tyre të parë, siç është diabeti, për shembull. Siç është hipertensioni. Pra, bën analiza gjaku për të përjashtuar. Po, mate e nivelit sheqerit në gjak. Analiza gjaku. Me një mate të thjeshtë të sheqerit në gjak ne mund të kuptojmë nëse një individ ka apo jo diabet. Dhe shpesh diabeti është asimptomatik në mund të jetë edhe për shumë vite asimptomatik. Nëse një individ nuk mat nivelin e sheqerit në gjak, nuk mund ta di që ka diabet. Atëherë, duke matur, zbulon që ka këtë sëmundje dhe e trajton. Dhe sa më herët filloi trajtimi i diabetit dhe sa më efikas ti e trajtimi i diabetit, se jo gjithmonë është efikas, aq më
pak mundësi ka që ky individ të përballet me komplikacionet e diabetit. Dhe ne e dimë që një diabet i patrajtuar për shumë vite pastaj shkakton probleme me zemrën, probleme me syt, probleme me sistemin nervor e të tjera si këto. Kështu që është shumë e rëndësishme të kapet në fazat e hershme dhe diagnostikohet shumë lehtë. Gjithashtu një diçka tjetër që rutinë rëndom të testohet në për këto check-up-et është matja e presionit arterial. Shpesh ne na vin pacient, unë jam kardiolog dhe shpesh na vin pacient të cilët prej shumë vitesh nuk kanë matur një herë vetëm tensionin dhe gjithashtu siç thash edhe për diabetin dhe tensioni mund të jetë hipertensioni mund të jetë asimptomatik. Dhe po njësoj si diabeti dhe ky i patrajtuar ka risk shumë më të lartë se sa i trajtuar për komplikacione në sistemin. Po fjala për aparatin e tensionit, unë besoj që në këtë rast sugjerohet që të mbahet, të bëhet një investim i tillë, të kjetë në shtëpi se duhet gjithmonë. Patjetër që po dhe është shumë e thjeshtë. Përballohet dot, do të ta pasur një aparat. Është shumë e thjeshtë, amasës qoftë edhe në farmacinë lagjes tek mjeku i familjes nuk është e vështirë, mjafton sensibilizimi dhe prandaj këto biseda janë shumë të rëndësishme. Gjithashtu, ato që quhen dislipidemi, çrregullimet e yndyrnave, testohen rëndomt në për check-up-e dhe dihet edhe ato nëpërmjet analizave të analizat gjaku. Gjithmonë deri në këtë pikë po flasim për analizat gjaku. Thjesht analiza gjaku. Thjesht analiza gjaku merren një mosër, po gabimi që shpesh individët bëjnë është që mendojnë që një analizë gjaku komplet i ka të gjitha këto rezultate. Në fakt, këto janë ekzaminime të veçanta, të cilat normalisht duhet kërkohen që të maten dhe pastaj të vlerësohen nga një mjek specialist. Pra, për shembull, në laborator, se ti nuk do shkosh me një rekomandim të mjekut për të bërë analizë. Ti s'ke asgjë dhe thua bëj një kontroll për veten time. Po, këtu doja të bëja një. Duhet të kërkosh. Cili është termi, terminologjia që përdorim në këtë rast? Atë fashën e check-up-it duhet kërkojnë, çfarë analizash gjaku? Shumë e rëndësishme që unë të paktën besoj që përpara se një pacient të kryejë një check-up duhet të bëjë një konsult me një mjek, sepse të thash do më pëlqente dhe kështu rekomandohet edhe në botë që check-up-i të jetë i personalizuar varësisht pacientit, pra varësisht moshës, varësisht faktorëve të riskut, varësisht sëmundjeve që ai mund të ketë në këtë moment që po shkon të bëjë një check-up, varësisht asaj që thash dhe më sipër, historisë familjare, pra nëse ti ke një të afër i cili ka vuajtur nga infarkti, atëherë ne duhet të fokusojmë vëmendjen tonë tek kontrolli për faktorët e riskut për të patur një infarkt. Nëse ke një individ i cili ka apo ke disa individ në familjen tënde që kanë vuajtur nga tumori, atëherë ne duhet të fokusohemi për të kërkuar një sëmundje tumorale në një fazë të hershme të saj, e cila mund të jetë asimptomatike. Pra, kjo që për mua është shumë e rëndësishme është që pacientët gjithmonë të konsultohen me mjekun e familjes, me mjekun për të cilin ata ndiqen për një sëmundje të caktuar, gjithmonë përpara se të kryejnë këto paketat e check-up, sepse shpesh abuzohet, janë check-up që përmbajnë një numër shumë të vogël analizash. Dhe ka aq lloje, aq analiza të ndryshme pafundshme. Për këtë arsye duhet të përcaktuar cilët janë ato tregues, le të themi, që do duhet të kontrollojmë dhe të çekojmë. Kështu për këtë arsye është i nevojshëm edhe konsulta më herët me mjekun për ta personalizuar, ato që duhet. Më pas shkohet në laborator. Thjesht merret pak gjak dhe kaq është. Ti merr përgjigjen dhe kaq e thjesht është e gjitha. Pra se kur thua check-up, duket nga njerëz sikur të vësh unaza në zemër, po nuk është kështu. Është thjesht një analizë gjaku, kaq. Jo detyrimisht. Jafton për ta pasur veten në kontroll apo jo? Absolutisht, po jo detyrimisht check-upi përmban vetëm analiza gjaku. Pastaj check-upi mund të përmbajë edhe ekzaminime të tjera të rëndësishme, të cilat mund të jenë kryesisht ekzaminime ekografike, të cilat janë të padëmshme, nuk kanë rezatim dhe këtu mund të përfshihet patjetër një eko e zemrës, mund të përfshihet një eko e barkut, eko abdominale, mund të përfshihet tek femrat të shumë rëndësishme eko e gjirit, sepse një nga sëmundjet më të shpeshta tek femrat dhe që mund të shfaqet në çdo moshë është tumori i gjirit dhe fatmirësisht për këtë ka një muaj sensibilizimi që është muaj tetor dhe gjatë këtij muaji shumica e vajzave dhe grave kryejn eko gjiri dhe mamografi në rastet që indikohet. Kështu që jo detyrimisht check-up-et përmbajnë vetëm analiza gjaku, por mund të bashkohen dhe me disa ekzaminime imazherike për ta bërë akoma më të plot dhe më të mirë rezultatin që do të dalin nga këtë check-up. Po si shpjegoni ju që njerëzit në fakt nuk e praktikojnë këtë gjë? Pra, janë shumë më pak ata që kujdesen për veten edhe janë sistematik, le të themi, në bërën e këtyre kontrolleve. Angelita, si mendon ti? Është vërtet që një pjesë e njerëzve ndoshta në jetën e përditshme edhe neglizhojnë disa analiza, por unë do t'i referohem disa rasteve në sport, duke qenë se jam gazetare sportive dhe njoh shumë raste edhe në ambientin e sportit, ku futbollist apo sportist të ndryshëm kanë patur probleme të ndryshme shëndetësore, edhe pse kontrollet mjekësore i bëjnë në mënyrë të rregullt dhe të vazhdueshme. Pra, shëndeti ka dhe të papriturat e tij. Dhe problemet kardiovaskulare zakonisht ndodhin dhe në mënyrë të papritur. Dua të sjell këtu dy raste të
viteve të fundit, të cilat natyrisht kanë mbetur në mendjen e të gjithëve për mënyrën se si janë shkaktuar dhe si ka qenë përfundimi i tyre. Rasti i parë është i futbollistit danez Eriksen, i cili pësoi një atak kardiak në ndeshjen e kampionatit evropian të 2020-s, që u zhvillua në 2021-shin në ndeshjen me Finlandën. Ai pësoi një atak në zemër gjatë lojës, u rrëzua në tokë dhe për shkak të ndërhyrjes së shpejtë të stafit mjekësor, të mjekëve të ekipit, po më pas edhe në spital me një ndërhyrje më të specializuar, arriti që të jetë aty të shpëtohej. Pra ai vazhdon, jeton dhe vazhdon të luajë futboll. Kjo tregon në një farë mënyre gatishmërinë, mjetet që duhet të jenë gjithmonë në ambiente sportive. Ambulanca, defibrilatorët, të gjitha mjetet që duhet të jenë për të shpëtuar, për të që shërbimi urgjencës të të vinë në kokë. Do ta lidh, ai kishte fatin që i kishte aty ngjitur. Po, po ka ndodhur edhe raste jo vetëm në Shqipëri, po edhe në botë që futbollist apo sportist të ndryshëm nuk janë arritur dot që të shpëtohen nga problemet e tilla kardiake. Po, shumë shumë e shkurtër apo jo? Në fakt u bë një sensibilizim i madh në kampionatin anglez dhe këtu dua ta lidh pak me Shqipërinë sepse ne kemi aktuale dhe përjetojmë gjithmonë në ambiente sportive problematika të tilla. Premier Liga angleze, duke u referuar rastit të Eriksen, i cili në një farë mënyrë dha një shembull jetese dhe shpresë për shkak të ndihmës së shpejtë dhe defibrilatorit, të cilit ai e mban me vete tani gjatë gjithë kohës që luan. Për këtë arsye dhe u shkëput nga kampionati italian, pasi aty nuk u lejuaj që të mund të luante me defibrilator të vendosur në trup. Premier Liga Angleze dhuroi rreth 2000 defibrilator për të gjitha fushat e futbollit, në të gjitha llojet e kategorive, për të qenë pranë dhe për të ndihmuar fëmijët apo të rinj të cilët stërviten dhe bëjnë sport në nivele të ndryshme të futbollit anglez. Ndërkohë të vim në Shqipëri. Rasti i futbollit i cili luante për skuadrën e Egnatias, Rafael Duamena. Pra jo futbollist shqiptar, por futbollisti huaj. Futbollisti huaj që luante në Shqipëri, i cili kishte patur probleme të hershme me zemrën dhe nuk kishte arritur dot të nënshkruante kontratë me skuadra të ndryshme jashtë Shqipërisë, edhe pse ishte futbollist në nivel të lartë. Ai kishte mbajtur defibrilator, po e kishte hequr pasi mendonte që ajo shqetësonte dhe pengonte që të luante në nivel të mirë futbollin. Heqja e defibrilatorit natyrisht i shkaktoi atij vdekjen në nëntor të vitit 2023 në ndeshjen me Partizanin, një tragjedi për futbollin tonë dhe për një lojtar shumë të ri në moshë, por edhe me një talent që ishte edhe golshënuesi më i mirë i kampionatit tonë. Kemi shumë keqardhje për atë lojtar, por në një farë mënyre këtë fatkeqësi duhet ta përdorim për të sensibilizuar të gjitha strukturat, të gjitha instancat që jo vetëm ndihma e shpejtë, por dhe rregullat dhe strikte mjekësore duhet të zbatohen në mënyrë rigoroze dhe mos të bëhet asnjë lëshim. Nëse një futbollist ka probleme me zemrën, nuk lejohet që të luajë, pra nuk nënshkruan dot kontratë me kampionate të tjera për shkak të këtyre problemeve me zemrën, pse nënshkruan në Shqipëri? Patjetër, se lejohet të luajë në Shqipëri. Mos fokusohemi vetëm tek sportistët, po e shohim si shembull, flasim për të gjithë dhe tema është shumë e gjerë për këtë gjë. Këto lloj problematikash duhet të jenë sensibël, pra i gjithë opinioni dhe njëri që vdiq përpara në fund të vitit të kaluar në pallatin e sportit Aslan Rusi dhe aty ndihma e shpejtë erdhi me vonesë, pra duhet të sensibilizohemi, nuk duhet të lejohet vetëm ta kesh aty. Nuk duhet të lejohet, për fushat e sportit duhet të jetë ambulanca me defibrilatorë. Flasim në përgjithësi, mos fokusohemi vetëm te sporti, sepse dua ta lidh këtu. Të them vetëm një fjalë për qytetarët e zakonshëm. Në Francë shtëpi dhe ndodh kjo. Në Francë dhe në përvende europiane defibrilatorët ndodhen edhe pranë semaforëve. Pra, ti në qoftë se ke një problem kardiovaskular apo një problem të cilin të zemrës, të cilin defibrilatori mund të ndihmoj në mbajtjen me energji të trupit derisa të vi ambulanca apo stafi mjekësor, ndodhen edhe në rrugë dhe në nënkalime dhe në semafor. Në Shqipëri kjo gjë nuk ndodh. Duket shumë natyrisht që duket realitet në Shqipëri. Jo, po nuk kemi vënë as gjithë situatën që kemi një diçka e tillë, nëse më shumë se sa vet patjetër defibrilatori është i rëndësishëm, po qëllimi siç e thotë ti sot Joni është të flasim për parandalimin, se në momentin që ndodh arresti kardiak kjo është një temë tjetër. Po ajo apo jo? Është një kohë shumë e shkurtër. 20 minuta, 50 minuta. Përgjithsisht dhe në botë arrestet kardiake nuk mbijetojnë kur nuk ndodhin në spital. Pra në momentin që ndodhin jashtë spitalit, përgjithsisht arrestet kardiake nuk mbijetojnë. Po qëllimi sot thamë është që ta parandalojmë në ato raste kur mund ta parandalojmë arrestin kardiak. E lidhur me këtë që thanë Keleta, unë do të thoya vetëm një fjalë shumë e rëndësishme që jo vetëm personeli mjekësor, por çdo qytetar
siç ndodh rëndom në botë jeti trajnuar për të dhënë ndihmën e parë në një arrest kardiak, sepse nëse ne duam të japim një mundësi më shumë për të mbijetuar një personi që ka arrest kardiak, është e rëndësishme që reanimimi, pra jetë shpëtimi, po themi kështu, të fillohet para se të vi personeli mjekësor. Vetëm kështu mund të mbijetojë një arrest kardiak. Se ti mund të kesh defibrilatorin ke vendi që ndodh, po atje s'ke personel mjekësor. Dhe nëse një qytetar i thjesht nuk di ta përdori aparaturën, atëherë është pavlefshëm. Po kjo është temë, si më thënë, jashtë. Do të gjej pagrofimin e Albanës tani. Kur ke bërë check-upin tonë të parë, edhe si e vendose që të nisi, le të themi, këtë lloj procedure sistematike me veten tënde? Njeriu e kupton rëndësinë e shëndetit dhe gjithçka ajo atëherë kur i humb. Është diçka që te çdo njeri, si lumturia, si shëndeti, si mirëqenia, si shumë detaje të tjera që s'dua të zgjatem edhe ti përmend, u a di rëndësinë vetëm kur i humb. Mirë që edhe në kulturën tonë është futur kujdesi për shëndetin. Do me thanë, ekziston check-up-i edhe tek ne, dhe me këto analiza ne informohemi se ku jemi. Pa diskutim. Ti vetë kur, kur ishte para 15 vitesh, po, dhe para 15 vitesh të shtyu të shkojë të bëje këtë kontroll. Po. Para 15 vitesh mjekja e zonës tonë, doktoresh Liria më rekomandoi që të bëj check-upin. Bëra check-upin dhe nga analizat pse? Thjesht një check-up për kontroll, nuk kisha asnjë lloj shqetësimi. Ajo insistoi se kur s'ke shqetësime, ne nuk e kishim në kulturë që të bëjmë kontrole periodike vjetore, siç ishte ndonjë. A mund të pyes për moshën atë kohë, pra kur doktoresha 40 vjeç. Në të 40-tat pra doktoresha po, të sugjeroi të filloje të bëje një kontroll. Të bëje check-upin. Bëra check-up. Ishte shumë mirë, nuk vuajë asgjë. Po, asnjë problem. Bëra analizat dhe më del një glicemi 110-112 esëll. Ky ishte një tregues që unë duhet të kontrolloja diabetin. Nga kjo vazhdova monitorimin me anë të doktoreshës, bëra një HbA1c, e cila ishte në shifrat 6.3. Dhe fillova dietë të rregullt, ecje, lëvizje, aktivitet fizik dhe dieta ushqimore. Përjashtova të gjithë sheqernat dhe brumrat dhe ushqime të tjera të konservuarme nuk brumrat në mënyrë të moderuar, ndërsa të tjera i hoqa fare. Me këtë arrita të ul peshën. Dhe shkova në edhe nivelin e sheqerit. Edhe nivelin e sheqerit. Dhe shkova në një peshë nga 85 kg, unë shkova në një peshë 70 kg. Gjatë këtyre viteve kam patur edhe luhatje, që lloj që shtoja në peshë ose kisha luhatje të glicemisë. Por e përgjithshme është që unë sot kam një glicemi 5.5. Domethënë parametrave po, normal. Parametra normal që mund të përjashtohet edhe faza. Sa shpesh i bën ti këto kontrolle? Çdo vit. Çdo vit. Çdo vit mbaj kontroll. Çdo vit ma në kontroll. Doktor, është folur shumë për kolesterolin, edhe i është dhënë gjithmonë kolesteroli ka qenë shqetësues, kolesteroli i mirë dhe kolesteroli i keq, që i quajmë në gjuhën popullore për t'i ndarë. Ai i miri mund të jetë i lartë edhe nuk është problematik. Ka qenë ai i keqi që i thonë në LDL kolesterol. LDL kolesterol. I cili konsiderohet si kolesteroli i keq, kur ai është i lartë, është një këmban alarmi, le të themi. Faktori pavarur risku. Por tani ka filluar ca teori të reja, janë shpërndar ca teori të reja që thonë që nuk është problem kolesteroli. Kolesteroli LDL, kthehet në problematik, pra nëse ai është i lartë, kthehet në problematik, vetëm nëse vet glukoza, glukoza pra nivelli glukozës në gjak. Nëse ai është i lartë, atëherë kolesteroli bëhet i dëmshëm. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Sepse studimet për shumë e shumë vite tani më kanë treguar që LDL kolesteroli i rritur është faktor risku i pavarur. Pra, kur bëhen studime, evident, për punimin statistikor arrin që në fund të nxjerrë dhe nëse ky faktor riziku është i pavarur apo siç e thatë ju, mund të jetë në ato raste kur pacienti ka dhe një diçka tjetër që nuk shkon në shëndetin e tij. Dhe pa diskutim që LDL kolesteroli dhe sot optimizimi i terapisë me statina, statinat janë medikamentet që përdoren rëndom për trajtimin e kolesterolit, është një nga çështjet kyçore që diskutohet nëpër kongreset tona në lidhje me parandalimin qoftë parsor të sëmundjeve kardiovaskulare. Parandalim parsor do të thotë një individ që s'ka patur ndonjëherë një sëmundje kardiovaskulare, po shumë rëndësishëm dhe parandalimi dytësor. Pra një individ që ka patur një herë një infarkt, sigurisht që është një individ shumë i rrezikuar për të patur një infarkt tjetër, atëherë ka protokolle të mirë fillta të dalën bazuar në studime që janë bërë për shumë e shumë vite, sepse çfarë ndodh, nëse kam pak fare kohë që ta shpjegoj se është shumë e rëndësishme kjo me nivelin e kolesterolit. Gjithashtu niveli i kolesterolit të cilin ne duhet kemi është i personalizuar. Ç'do të thotë i personalizuar? Do të thotë që nuk ka një vlerë normale të njëjtë për të gjithë popullatën. Vlera normale e kolesterolit të keq, LDL kolesterolit, është varësisht grupit të riskut ku ne bëjmë pjesë. Pra një individ që është në moshë të re, që nuk ka faktor të tjerë risku, konsiderohet individ me risk të ulët dhe në këtë rast nivelet e LDL kolesterolit të ky individ
pranojnë që tolerojnë të jenë, po themi, deri në 130 mg për deciliter apo diçka më shumë. Ndërkohë që krejt ndryshe është fjala vjen po marr ekstremin tjetër, një individ i cili ka kaluar një infarkt dhe është trajtuar për këtë infarkt. Ky individ konsiderohet me risk shumë të lartë për të patur një infarkt të dytë. Kështu që në këtë rast, niveli normal i LDL kolesterolit të ky individ është më pak se 55 mg për deciliter. Pra ka një diferencë shumë të shprehur në krasim me një individ me risk të ulët. Dhe një gabim që ndodh shpesh, për fat keq ndonjëherë edhe nga mjekët e familjes, është që te ky grup pacientësh shpesh japin këshillë të gabuar duke i rekomanduar ta ndërpresi për shembull mjekimin e yndyrnave, si thonë, t'janë ulur shumë yndyrnat. Është na ndodh vazhdimisht te pacientët që un konsultoj, që vinë dhe ne kur ne i pyesim që po vazhdon terapinë, jo thotë ndërpreva, po pse ndërpreve? Më tha mjeku familjes që t'janë ulur shumë yndyrnat. Ndërkohë që kjo është në fakt shumë gabim sepse studimet tregojnë që një nga mënyrat më të mira për të parandaluar sëmundjet kardiovaskulare është që të përshtasësh nivelin e kolesterolit të keq, ta përshtasësh me grupin e riskut ku pacienti bën pjesë. Nuk është vetëm kolesteroli faktor risku, ka edhe të tjerë faktorë të cilët ne, sepse sot ka një pjesë, do me ka një shoqat që meret vetëm me parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare dhe ka artuar protokollet të mirë fillta që madje gjenden lehtësisht online, ku ne vlerësojmë se sa është risku kardiovaskular për një individ caktuar. Thjesht duke matur disa parametra, pra duke matur kolesterolin, duke matur tensionin, presionin arterial, duke ditur nëse ky individ pin apo nuk pin duhan, ne mund të përcaktojmë se në cilin grup risku ky individ bën pjesë. Për të dhënë edhe një mesazh, Rutina pa të marr kohën, duke qenë se vetë i bën këto check-up-e, patjetër. Duke qenë se fëmijët po kalojnë probleme të rëndësishme, qoftë kardiovaskulare, siç e evidentoi edhe mjeku pak më lart, qoftë edhe probleme të diabetit që në moshë të hershme, dua t'i bëj një apel prindërve, të cilët, sidomos atyre prindërve të cilët fëmijët e tyre i dërgojnë për të bërë sport, që në fazat e hershme, që të vegjël fare, përpara se t'i dërgojnë për të marrë me një aktivitet sportiv, ata pa tjetër duhet të bëjnë check-upin, duhet të bëjnë të gjitha analizat për të evidentuar nëse fëmija ka probleme, nëse fëmija i ka të gjitha parametrat në regull për të bërë sport, për të mosu hasur dhe për të mosu përbalur më pas me gjëra të papritura, sepse fëmijët të cilët... Pra, Elida, doktor, më falë, parantez, vetëm kur fëmijët merren me sport, duhet të bërë check-upi, sugjeroj edhe për fëmijët një check-upi tillë? Shiko, përgjithsisht, kur fëmijët janë mirë, mjeku pediatër që i ndjek, nuk ka nevojë, ama për fëmijët që merren me sport, duhet të bërë një mesazh shumë i rëndësishëm këtu. Të gjithë prindrit duhet ta bëjnë patjetër analizën, kontrollin e zemrës, të gjitha kontrollet për fëmijën e tyre, përpara se ata të nisin aktivitetin sportiv, se pastaj të gjitha raportet në trupin e fëmijës do të ndryshojnë dhe mund të krijojnë problematika të cilat nuk do të evidentohen në kohën e dur dhe mund të shkaktojnë probleme shumë të rënda dhe shumë të parikuperueshme ndoshta në të ardhmen dhe në rritjen e fëmijës. Mesazh ndërkohë nga ana jote? Nga ana ime, nga përvoja ime. Që na dëgjojnë. Jetoni si të varfër, hani pak, punoni shumë dhe do të arrini një shëndet të mirë. E sa e bukur kjo? Doktor, edhe një mesazh nga ana juaj, përfundimtar? Mesazhi përfundimtar është pa diskutim që kontrollet tek mjeku janë shumë të rëndësishme sepse vërtet ne mund të shpëtojmë jetë dhe mund të parandalojmë një pjesë të mirë të sëmundjeve ose të paktën t'i diagnostikojmë ato në faza më të hershme për të përmirësuar prognozën e këtyre sëmundjeve. Kështu që është shumë e rëndësishme që një të mirë midis shumë të këqijave që pandemia ka sjellë është që unë e perceptoj në punën time të përditshme është një rritje e sensibilitetit, e ndërgjegjësimit të njerëzve tani më priren të jenë më të kujdesshëm për shëndetin. Kështu që kjo është një mirë, pa diskutim. Ju falenderoj shumë që ishit këtu, kënaqësi, faleminderit për gjitha informacionet dhe gjithçka ndatë me ne. Kemi publicitet, themi pas pak. Jemi kthyer, do të flasim sërish për filmin Pik Uji, një film për cilin ne kemi folur në momentin që e promovuam kur ai do të shfaqe në kinemat e Shqipërisë, edhe një film me metrazh të gjatë i cili ka tërhequr shumë vëmendjen edhe ka ngjallur shumë diskutime shumë interesante regjisorit dhe producentit njëkohësisht Robert Budina. Dhe Sabina Kodra, bashkëshortja e tij, vjen si bashkëproducente në këtë film. Lajmi i bukur të cilin e kemi mësuar vetëm para pak ditësh është që pikërisht filmi Pik Uji është përzgjedhur të jetë filmi shqiptar që do të përfaqësoj kinematografinë shqiptare në Oscars këtë vit. Kemi përgatitur një kronikë ku kemi intervistuar dhe autorët e këtij filmi për emocionet edhe sigurisht për atë që i pret përpara, një rrugë gjatë për te oqeanit. Të çojmë materialin. Lule, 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 lule
thjesht jemi kandiduar nga Shqipëria, natyrisht emocionet janë të mëdha sepse ka një përgjegjësi jashtëzakonisht të madhe. Jemi mësuar që me filmin e parë jemi kandiduar nga Shqipëria, por ky është një emocion shumë i veçantë sepse edhe puna që është bërë në këtë film është shumë e madhe dhe ajo që është më e rëndësishme. Ne besojmë shumë më tepër sesa në ato fillime kur sapo kishim filluar dhe u kandiduam dhe s'dinim. Tani dim edhe si të veprojmë, dim edhe si të lëvizim. Mendoj se do ta çojmë larg këtë mundësi që na i dha Shqipëria. Mi piace scherzare col fuoco, Aida. Da queste parti si dice sto facendo il mio lavoro. Kosht Marku. Mendoj që është moment i rëndësishëm. Duhen shumë filma për të shkuar deri në peshën. Dhe ne do bëjmë gjithçka që emri i kinemas shqiptare të shkoj larg dhe lart. Por edhe nëse nuk do jetë ky film që të shkoj deri në peshë, ne do bëjmë gjithçka të hapim rrugën dikujt tjetër që do vi pas nesh. Çfarë është kjo që thot Borra për ty? Po gënjen, s'kam asnjë lidhje, po gënjen. Çokin. Duan lek. Si të gjithë tjerët në këtë vend të mallkuar, duan të na shfasin. Është një temë që besoj ngjit në gjithë botën, i flet gjithë botës. Është universale me pak fjalë, por njëkohësisht është edhe shumë lokale, ka element shumë lokal që mund të dallojnë nga veprat e tjera bashkohore që kandidojnë për Oscar. Është një vepër që nuk lë indiferent në të gjitha kuptimet, qoftë artistik apo edhe në kuptimin e impaktit. Këtë kemi nga miqtë që kemi punuar, nuk është se e themi thjesht ne. Prezenca e një filmi siç është Pikuj nuk bën gjë tjetër veç se ruan zinxhirin e një kinemaje për brezat e ardhshëm. A ke besim te ky të shoq, Aida? Neve punojmë shumë që gjithçka që bëjmë të lërë gjurmë në kohë, që kështu në këtë moment në të cilin flasim, besoj do funksionoj mirë, do funksionoj me dinjitet, dhe gjithashtu jemi shumë të lumtur sepse nëpërmjet pjesëmarrjes në Varshavë është e rëndësishme që emri i Shqipërisë dhe i kinemas shqiptare është prezente. E vërteta do dalë në sheshtje asaj. Cila e vërteta? I dashur publik, të ftoj të vish në kinema, të kënaqesh, të reflektosh, ta shohësh filmin dhe t'japësh një dorë për kineman shqiptare. Të mirë presim. I dashur publik, ti ke një film në salën e kinemas i cili do përfaqësoj Shqipërinë në Oscar. Ti ke mundësin dhe shansin të jesh, ta vlerësosh, ta gjykosh dhe ta shikosh dhe në fundit të shprehësh edhe mendimin. Tënë që këshu ne të ftojmë në kinema dhe të në thuash, kemi qënë mjaftueshmërisht dinjitoz, apo ne duhet punojmë akoma më shumë. Dhe shumë suksese artistëve tanë edhe filmit Pikuj në këtë rrugë për Oscars. Faleminderit të dashur miq që ishit sot me ne. Do të jemi nesër sërish, kalofshi bukur.